Këtu është horoskopi i diel 22 qershor 2025 për ju. Përshëndetje nga horoskopi i Fationit. Dashi. Ju do të merrni një ndihmë të këndshme. Përmirësoni dashurinë, drita jeshile për kontaktet dhe udhëtime. Emocionet në ajër. Demi. Kjo periudhë premton mirë dhe përveç kësaj nuk ka më keq kuptime të së kaluarës, kështu që disa çifte do të jenë në gjendje të bëjnë paqe. Përjetoni këtë ditë të qetë në sektor të ndryshëm, nga familja të miqësia, nga puna të shëndeti dhe interesat personale. Binjakët. Ndjenja se dikush po trafton besimin tuaj në dashuri. Me disa të afërm duhet të zgjidhni disa çështje familjare. Gaforja. Ditë interesante, parathënie e një momenti të fortë që plotëson cilësitë tuaja. Inkurajoni miqësi të reja, disa prej të cilave mund t'i numërojnë. Luani. Emocionet në pamje, jeta emocionale po forcohet. Një ditë që ju bën të entuziazmuar dhe të aftë për të dhënë kontributin tuaj në çdo kontekst dhe rast që kërkohet nga ju. Virgjeresha. Është e nevojshme të bëni një pushim të heshtur nga ritmi juaj i zakonshëm, i cili rrezikon të jetë i jetshëm gjatë kësaj periudhe. Sot pritet një rënje e lehtë në dashuri. Peshorja. Sot nuk ju mungon dinamizmi, ndoshta dëshironi të udhëtoni, të lëvizni, të bëni diçka të re dhe kjo nuk është as pak e gabuar. Buzëqeshja ja vlen ar. Akrepi. Dita e rimëkëmbjes dhe përparimit. Nëse ka pasur përleshje, ka një shans për të fituar një sfidë. Shigjetari. Një ditë që mbjell fat, sukses, optimizëm dhe një sasi të konsiderueshme lëvizshmërie fizike dhe mendore. Jeni më të motivuar në dashuri, takime të reja dhe shumë sharm, mund të vinë propozime të mira. Britsjapi. Në këtë ditë mund të ndiheni pak të trullosur, të shqetësuar, situatë të rëndë, e lodhshme ose në çdo rast është e nevojshme që në këtë periudhë të rikthehet në lojë në fusha të tjera, ndryshime. Ujori. Në dashuri do të jeni pasionant dhe bindës. Është e mundur të rilidheni me një njeri me të cilin keni diskutuar. Peshqit. Ju do të duhet të shtyni një nisje, vonesa edhe në kontakte. Do të ketë një aluzion hidhërimi. Regjistrohuni dhe aktivizoni njoftimet për të marrë horoskopin tuaj çdo ditë. Shihemi nesër.